Ka marrë këtë letarin, o plak, e di se ka ndryshuar ky ekipi apo jo? Për zotin, ka qenë ai që i mungonte, domethënë gjatë gjithë kohës se kishte Po, këtë më plak. problemin me këto lojtarë. Vllai më duk mua po lëvizja i harush. Po lëvizi. U lëvizi me rob. O zot. Çfarë do bëjmë? Ta di logjikisht ne, ne do ta flakim Arushin. Por? Po unë them ta lëm të na vrasi. U, po, e E drejtë. injorojmë domethënë. E drejtë, po. Plako, e dëgjove? Dëgjova. Çfarë do bëjmë? Unë them të shkojmë atje. Aha. Edhe të vdesim të dy. Okej. Shko vdis ti i pari. O vlla! Qa dreqi ke bë, po qa këto këmbë, duar, sy njeriu? Shumë je, mor burr. Ç'ke mo vlla, se këtu do të fusja dhe ty o vlla, do të coptoja, do të fusja. Pse e prishe o Prisha burr? planin, më fal. Zë se nuk e pash. Ha, pra tash i dreqi më 100 herë.